Në Durrës ka plasur skandali i vjedhjes së pronave. Prokuroria e Durrësit ka nisë hetim lidhur me qetërsimin e pronave në zonën e Durrësit. Kryesisht bëhet fjalë për toka trudhës si sipërfaqe të konsiderueshme në Bregdet. Objekti i këtyre hetimeve janë institucionet e hipotekës dhe të Luizit. Sipas informacioneve, pjesa ku më shumë janë përqendruar hetimet është zona e Gjirit të Lalzit. Informacionet e besuara bëjnë me dije se prokuroria ka tentuar të marrë pyetje punonjës së institucioneve të lartë përmendur, por një pjesë e mirë e tyre nuk janë gjendur. Bëhet fjalë për rreth 30 punonjës hipoteke dhe Luizni të periudhave të ndryshme, të cilat janë vënë në shënjesër nga organi akuzës. Policia e Durrësit bën me dije se pranë të institucioni ende nuk janë sjellë urdhra arrestesh. Ndërkohë, në sinkron me skandalin e tokave në Bregdet, e njëjta situatë grabitish të pasurive të shumta paraqitet në sektorin e ndërtimit dhe të tregut të banesave. Vetëm vitin e kaluar kanë qenë me qindra denoncime që janë bërë, si dhe seanca gjyqësore të zhvilluara me objekt banesa të shitura disa herë. Një vjedhje masive kjo e përshembull të Durrës dhe Tiranë dhe gjithë e realizuar nëpërmjet vuleve dhe firmave shtetërore, nëpërmjet një skote të shëmtuar të notarëve abuzues, nëpër dokumentet e të cilëve me të njëjtën firmë janë shitur objekte 10 herë. Këta zyrtarë me formim të dyshim kanë ndihmuar në vjedhjen masive të legëve të hallëxhive, që kanë kërkuar të blejnë një shtëpi për të strehuar dhe sot janë ende të pastre ose refugjat që kërkojnë të kenë një banesë në qytetin e tyre, por duke i mashtruar dhe duke vjedhur zyrtarisht parat. Ju shkatrojnë kështu edhe dashurinë që kanë dashur të tregojnë, duke u lënë pas fëmijëve një pronë dhe që i lidh ato simbolikisht në vjedhësi. Dhe që është më e keq, asnjë këta abuzues që kanë ndihmuar që të realizohet kjo vjedhje masive nuk është ndryshkuar nga ligji. Telefonata të shumta të ardhura në Adrianet nga brenda dhe jashtë vendit shprehin shqetësimin e tyre për vjedhjet miliarderë të realizuara nga ndërtuesit, sekseret, noteret, gjykatës korruptuar, dhe ndjehen tashmë të pafuqishëm për të rimarrë ato që u përkasin dhe kur u takojnë me vendime gjyqësore.